Njoftimi policisë bën të ditën se në qytetari i fshatit Piranga, komuna e Prizrenit, sot ka raportuar në polici se kishte hasur në një mjet të dyshuar e të pashpërthyer. Pas marrjes së informacionit, njësiti policor ka bërë sigurimin e vend ngjarjes, përderisa njësiti për dëminim i FSK-s ka bërë tërheqjen e mjetit pa asnjë incident. Kurse policia e Kosovës ka njoftuar se në fshatin Damjan ka të arrestuar një person pasi që ka shtënë me armë zjarri. Është arrestuar i dyshuari mashkull shqiptar pasi që i njëjti pas një mosmarrveshje me një të dyshuar poshtë shqiptar ka shtënë me armë zjarri në ajër, thuhet në raportin e policisë. Nuk raportohet për të nduar, ndërsa nga i dyshuari është konfiskuar një pistolet me 5 fishek. I njëjti me vendim të prokurorit pas intervistimit është dërguar në mbajtje të paraburgimit.